Me njëherë nisi të na tregonte se çfarë po qepte, procesin e punës si rroba qepës, zanat që e nisi në vitin 1959. Çfarë po punon aktualisht? Ja, tani bëj legun. Këri legu bëhet me ashtu që me fortes bëhet me hena. Bëhen qepat, ty qepat që i bën këto për poshtë. Edhe qepa, tani do t'i ve edhe astarin. Është e lek burra, sa? E lek burra, po. Sa kohë të merë një lek, një kostum burrash? Edhe një kostum burrash me punu, tani për mu një javë dohet me bë, për një javë. Ma shumë nuk mu në bëjt, tani për moshën që kam, ma shumë se një javë. Me punu, me u përkushtu, edhe mundesh me bë për një javë. Ma shpetë së bëhet. Sinan Haxhiu, prej më shumë se 6 dekadave, është rrobaqepës i qytetit të Kukësit. Ka punuar dhe vazhdon të punoj me përkushtim dhe pasion. Kishim qep me rrobaqepës, u bashku me gjitha edhe disa shokë aty, edhe ma se vazhdova punën pandër prerë nga 59-ta e deri më sot, se kam ndërprerë fare zanatit. Mbaroi shkollën për ekonomi, por zanatin e rrobaqepsit e deshi më shumë, ndaj zgjodhi që të specializohej në këtë zanat dhe të jetonte me të. Jam specializu për rrobaqeps. Kam marru teknologjinë e prerjes. Shkolla ishte 2-vjeçare në Tiranë. E gjithë specialistët që kanë dalë, domethënë edhe kolegët e mi, gjithë kanë kaluar në kursin e rrobaqepsisë në Tiranë. Po fillimisht ne jemi njohë me zanatin edhe jemi përgatit këtu në Kukës. Gjithë rrobaqepësit, kolegët e mi që kanë qenë, e kanë da shumë profesionin rrobaqepësit edhe kanë vazhdu vazhdimisht edhe të më thënë ne kemi konkuru me rrethet më të mirat vendit, me Tiranën, me Shkodrën, me dhe më thënë kemi qenë jashtë zakonisht. Pustareja edhe rrobaqeps e Kukësit kanë qenë me famë. Para dhe pas 90-s, krahasimi i dy periudhave përbëjnë dallim si për mirë apo jo mirë. Para demokracisë, natyrisht ka qenë gjithçka më e vështirë. Edhe kemi pas edhe më pak maqineri, më pak furnizim ashtu. Po tani është tregtia e lirë, gjithkush mundet edhe me hecë ma ashtu, me bo një furnizim, punon, gjinën materiali, ma ndryshe është. Po, për para ka qenë e organizume, gjithka ka qenë më organizume, organizimi ka qenë shumë më i mirë. Pa që ta se cili anën personale, se cili vetë punon. Edhe fokusi pak nga rrobaqepsi dhe duhet jetë larguar për shkak të dyqaneve? Pa tjetër, largu edhe klientat edhe kështu, se rrobaqepsi masën e në grupun me një në qyëshin atelije këto, edhe në grupun kretë rrobaqepsit me një vend, kemi qenë, gratë vetë edhe burët veç. Këtu kemi qenë, këtu ku jam unë, ke pjesa këtu e në këto mapët e mëdha që u kanë thanë, këtu ka qenë rrobaqepsia, prej e ne, deri këtu ku jam unë. Tani nuk s'ka, kam gjenë vetëm unë këtu, nuk ka. Edhe për modelet e dikurshme, sidomos kostumet, thotë se ka kërkesa. Ekzistojnë ato modelet, bëjnë kostume burrash, monopet, dopepet, me të qame, pa të qame, me mostrat mëdha, me mostrat vogla. Vazhdojnë këto, ato tradicionalja. Tani ka i edhe kjo tjetër, teknologjia tjetër, tani bëjnë edhe me garnitura, me shrita, me ashtu. Vazhdojnë. Kushe ka me qef, me pasion, po. Ato modelet e dikurshme, sa klient i kërkojnë tani klientët? Klientët vazhdojnë, i kërkojnë vazhdimisht punën që e bë për para, tani nuk bëhet fare, me thanë shumë pak, edhe i kërkojnë vazhdimisht, i kërkojnë punën e dorës nuk vdes asnjëherë. Ai që punon me dorë, është specialist i mirë, edhe puna del më e mirë. Të bëhet gjepi vogël, të bëhet gjepat, me dy të qame mrapa.
E pavarësisht faktit se teknologjia e makinave çepse ka avancuar me shumë procese njëkohësisht e të tjerë, makinës së mëparshme me vetëm një proces duket se nuk i zëvendësohet vlera dhe cilësia. Bian disa lloj makina, ka makina të ndryshme tani. Kan dalë tani jo sizatore, jo kan dalë nga këto makina Suzuki kineze që janë kurse këto tjerat janë me një proces edhe me disa procese. Bën me zigzag, me birime, me kalavari. A i këtëre asaj makinës dikurshme, a gjurëmën karakteristike? Jo, nuk ik, asë njerë. Për shumë këto makina që janë me një proces, e bëjnë punën shumë më të mirë, shumë më cilësore, me të gjelë, e bëjnë punën e bëjnë jashtëzakonisht mirë po. Keqardhja qëndron të interesi i ulët që të rinjt kanë për këtë zanat. Shumë pak. Për mos me thanë hiqë, shumë pak. Nuk ka. E unë jam kaj vjetë për shumë, që nuk shofë me ardhë në i qunë, që në i ri, edhe me ardhë, dhe unë e kam qefë me u baro për qepsë. Edhe janë shumë pak. Nuk. Ma të pasionin edhe dëshirën të uajtë dikurshë? Po, janë shumë pak. Kurse vajzat, më ndryshe, janë pështat, për shumë me këto që bënë punë me perde, me qarshafe, me kështu. Kanë bënë nga një kurs kështu 2-3 muajore dhe kështu që ato janë gati fillestar. Po, kush ka pririt, do njëni bënë perde, bënë robe komtare, kanë fillu të një të apliku, edhe i bënë për lokali, japin me qira, i pishesin. Por që kja robat dhe, që është kryesore? Për këtë zanatin ku jam unë, janë shumë pak. Edhe shembulli që jep, është dëshmi e asaj që ky zanat po vjen duke u zbehur. Mu më vjen, për shembull, më thënë, mu ja du një kostume e bo, po është zanat jo i vështirë, edhe tani moshë bën punë në vetë, jo në spara shofi me së shtu, kurse është shumë vështirë, nuk ka kush e bënë. Nuk ka. Mu më bjen, më thënë, hajde, bëma, ka një jetë në zralë, vi brizë, pësë kam se këthej do të edhe, hajde, bëjnë i pa. A është shumë vështirë, për nuk ka kush e banë. Sepse thamë për kuksin që është daluar për përbaqepsa dhe këpucarë, dërsa sot? Sot, s'ka, për profesionin tonë, është shumë pak. Ky zanat, Sinan Haxhis, i ka dhënë shumë titullin rrobaqepës i nderuar, kënaqësin dhe ka ndihmuar të mbaj familjen, si që thonë rrobaqepsit, me maj gjilpëre. Unë, me thënë drejta, jam i kënaqur me profesionin që kam bërë, kam majtë familjen, kam rritë 8 fëmi, po, edhe me këtë profesion nuk kam pasë. Për shumë në një tarë në tjetër, vetëm me anë e profesionit tim. Kam punu me përkushtim, me ndashmëri, me ndërgjegje, me cilësi, edhe kështu që kam ngellë edhe sot e kësa ditë. Vazhdoj të punoj nga pak. Me përgjigjen e radhës, lë të kuptoj se zanatin e rrobaqepsit nuk do t'a lërë ai vetë, por do pres të kundërtën. Në 10 vite pa ndërprerje ishte seminar. Do më thënë, mos i këmë dalë edhe në pension, për me ndimu pensionit, dalë edhe një qikë punoj, se për me përbalu jetesën, me marë ilaqe, me kështu që e kam pas me pasion zana dhe në vazhdoj. Do më thënë, sa të kemë mundësi, do punoj dhe në momentin e fundit. Kjo fotografi i përket vitit 1986, dalohen mapot që quheshin atëherë, ku ishin të përqëndruar edhe rrobaqepsit. Si që kujton, rrobaqepsi Sinan Haxhiu ishin rreth 80 rrobaqepës, të cilët daloheshin për punën cilësore.